Kaçi, do bëjmë një renditje nga vendi 10 deri në vend të parë të makinave në bazë të fortësisë. Je gati? Patjetër. Ja nisim me të parën. Fiati, Në vend të 9, Citroeni, në vend të 10. po Benzi, Benzi do e lëm në vend të 3. Fordi, Do e çojmë në vend të 8, Opeli, në vend të 7. Volkswagen, Volkswagen, në vend të 4, Hyundai, në vend të 5. Audi, Okej, në vend të 2, Renault në vend të 6. dhe e fundit BMW-ja. Në vend të parë, ku me vendos tash? Prisja Toyotën, ë? Normale që prisim Toyotën. Po mirë, e meriton BMW vend e parë? Jo, nuk e merr. Domethënë kjo lista që bëhet, do ta bëhet nga e parë do e bëhet ndryshe apo jo? Normale që po.